Fifi ka një pyetje për të dashurin e saj, Adisin. A mund të të shaj? Lidhja e Fifit me Adisin si duket po shkon për mrekulli. Çifti janë bërë të pandashëm kudo dhe së fundmi, Filoreta ka publikuar një tjetër foto me të dashurin e saj të ri Adis Patushi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një postim Instagram, Fifi ka vendosur që të shoqërojë me disa fjalë foton e publikuar. Ajo shihet krah të dashurit si në çdo postim tjetër, pasi tashmë janë bërë të pandashëm vërtet. A mundem me të shajt dhe prap me të dasht, ka shkruar Fifi.